Në këto ditë para të vitit 2023 kam ardhur në qendër të fshatit të Cakranit, ku qeveria ka menduar për të bërë rivitalizimin e qendrës së këtij fshati. Prej disa muajsh ka nisur punimet për qendrën e fshatit të Cakranit, por çfarë thon banorët? Ata pojnë faktin se do të ishte më mirë që qeveria të investonte në bujqësi, në gjetjen e tregjeve të vaj të ullit, pasi tonelata vaj po mbeten stoq në për depot e tyre. Në qendër të fshatit do të ndërtohet një pedonale, ndërsa si pas banorve, ky investim nuk e përmirëson cilësinë e jetesës për ta. Do të ishin hapur rrugët se ka dhe kotë farë. Gjera për investuar, po dhe nuk e qojnë atë lekun atë, da duhem për vete. Vjedhin këtu, as vaj, as ullinj, as grur, as toka, as kanale. Ky investim ne na duket se është investim. Të vitë nga marri vajtëne, të duhem në nashtetin, nuk do pedonaline. Ata të fjenë që se do vinë bëjnë gjiru, sa ka njot janë ullinj. E ndërko që rilindja urbane ka hedhur miliona lek për rivitalizimin e qendrës së fshatit, situata me qarkullimin e mjetëve është kaotike. Blokur, Ukraina e shtu, nuk eshë në Ukrajinë. Do të veshë spitalës vetë do të. Kanë hapër një rrugë të nga poshtë, zë makina shesh. Blokohet e gjithë rruga, blokohet për një makinë të parkoj me i vetë, blokohet e gjithë rruga. Cakrani është gjithashtu edhe qendra administrative e 13 fshatrave të kësaj zone.